Mos kuptimi, ju thatë që, do më thënë, le të vëri në lëvizje mekanizmin e vetë Edi Rama, se pastaj do përballet me... Po. Unë kisha përshtypjen që opozita duhet të çmontoj para prakisht të gjithë mekanizmin për tjetërsimin e votës, dhe jo ta lëri që Edi Rama ta ushtroj mekanizmin, ta tjetërsoj votën, dhe pastaj... E di pse them këtë, doktor, po. për dy elemente. Po. Së pari, instrument do të përcaktohet tjetërsimi votës, mbi raportin e ose bëjotirit, ta them unë. Së dyti, edhe një gjë që të ashtu, lëvizjet e forta nuk kanë pasur sukses fare në Shqipëri, përveç një rasti në 97-ën me kryengritet armatosur që kishte element theksuar të grushtit shtetit, që urxua pushtetin dhe e morën. Unë nuk besoj që ju shkoni drejt kryengritjes armatosur në rast se do të... Tani unë them këtë, shumë drejt. Unë them këtë. Nuk merr opozita, nuk krijon grupe. Opozita ndjek procesin, zbaton ligjin në procesin elektoral. Edhe kur evidenton... Zbaton ligjin, evidenton çdo shkelje. Dhe opozita reagon në mënyrat e saj, në qoftë se të kujtohet, në 2001-shin ne erëzuam raportin, erëzuam zgjedhjet dhe me presidentin, me Parlamentin Europian. Pa lëvizjet forta, me hiç lidhje, me gjirimin të tankeve që dolën nga reparte. Me hiç lidhje. Pra, opozita, nuk shkon opozita mu përballë me shtetin në ditën e zgjedhjeve. As para, do t'i blejtim, do t'i bëshbëj, po këtoj t'i poshkel zgjedhjet. Ama ma zgjedhjeve t'ja të sekzon kur. Dhe pse? Sepse o të votojmë, o të ikim të gjithë. Ka ardhë të bjorë, na të bjorë. Dhe a e pak ju, u do? Si jam dakord, më mirë përballesh për para, jo, dhe për ta detyruar shtetin që të zbatoj regulat, se të përballesh mbrapa, kur komunitetin ndërkombëtar mund t'i kenë njohur zgjedhjet. Po flet një, po, njohja është tjetër, ajo është tjetër pastaj, është mbrapa, prit një minutë, prit. Kam qenë kryeministër, kam qenë kryetar opozite. Kur opozita nuk i fiton zgjedhjet në qoftë se kryeministri vendos të dhunoj zgjedhjet. Se s'ka ato mjete. Ka opozita si ka mjetet e kryeministrit. Do të thënë që keni ndërmërsinë e Edi Ramës. Po do të jetë, jo, po do të jetë, jo. Kryeministri duhet të jetë një njerëz me integritet që nuk do t'i prek zgjedhjet. Kaq duhet. Edi Rama s'është i tillë. Edi Rama është një armik i egër, i pashembull, i votës lirë. Nuk ka patur si Edi Rama në historinë e 30 viteve. Prandaj edhe pyetja normale që bën që bën gjithë. E hoqi votën nga partia e tij Edi Rama. E hoqi votën. Fatosnano futi votën, tash se po mbon me Fatosnano e kam nostalgjia, e kam nostalgjia. Jo, po e futi mor. Po më shkon doktor si. Jo, më fali. Po po shiko. Po e pakta për Fatosnano. Po një minutë, s'ka më si nostalgji për Fatosnano, po se bashu. Po unë nuk mund të them që se futi votën. Nuk mund të them që s'bën rotacionin, nuk mund t'i them këto. Kurse ky s'pranon votën, mor zotëri, ky s'pranon rotacionin apo apo. Ky atë koncept që ka futur në partinë e tij pa votë, atë ka për Shqipërinë ky. Po ata a do rrin shqiptar pa votë? Pra plin, apo do i tregojnë vendin? Pra plin pyetja me një kryeministër si shpe, ju e vizatoni pa karakter, pa dinjitet, që nuk do të, domethënë, do ta tjetërsoj votën e tjera. Si mbrohet vota? Kalbësir, Edi Rama është një kalbësir. Ju struktura nuk ngrini. Edi Rama është një kalbësir që përmbyset për 24 orë, të garantoj unë ty. Po t'ja bjeri popullit, po t'ja bëj bosh popullit, popullit e ngren me leç kate. Për 24 orë. E ngrema dhe po të mos ishit juve dhe po, doktor. Urdo, jo, me muan krye. Se përmizoni do t'jo. Me muan krye më shumë se me këtë do t'jetër. Jusë po bashkoni do t'këta, doktor. Jo, ma jo, atër shko, do i shojë që saj bashkoja. Vete keni zgjedhur. Po, le datë purdanë, sa jo sështë tjetër problema. Doktor, shumë konkretisht, zgjedhjet lokale ka një specifik. Kemi 61 bashki ku kryetari zgjedhet me sistem majoritar, me një round, pra nuk kemi balotazh, dhe kemi dhe këshillat bashkiak, të cilët janë me votim proporcional, me listat të partive. Çfarë do të quaj humbje dhe çfarë do të quaj fitore për Partinë Demokratike? Humbja e Tiranës do të quaj humbje e zgjedhjeve,
Pra kur do të, se në 2000, shiko, në 2007-ën, e kam thënë këtë po ja them dhe juve përballë, më bëri përshtypje një gjë. Në 2007-ën u fituan qytetet e mëdha nga Partia Socialiste, Tirana, Vlora, Elbasani, Fieri, Durrësi. Po zgjedhjet i fituan. Por ju thot Blue Albania. Blue Albania sepse fituan. Sepse fituat komunat dhe këshillat bashkiake. 700.000 vota fitoi Rama, 830.000 fituam ne. Po metodologjikisht është drejt, po nga pikpamja politike humbi qytetet e mëdha. Kështu që mund të më shpjegoni në këtë lloj logjike çfarë do të ishte humbi, çfarë do të ishte fitore? Në këtë lloj logjike kur sigla e partisë del me votuara, ti s'mund të thosh jo. Në 14 maj PD plus PL do të merrni më shumë vota se PS-ja? Pa diskutim. Pa asnjë diskutim. Këtë mund ta themi Berisha, PD plus PL dhe koalicioni opozitar marrin më shumë vota në rang kombëtar se sa pa asnjë dyshim.